Doktor Gjoni, Hajde, doktor Afrim. Do shitet ky truall i vjetër me sa? Janë 570 metra. Po? Trull, kemi edhe 42 metra ndërtim. Po? Dhe do shitet 750 75.000 euro. 75.000 euro. Në rast se ti apo miku jot doni të investoni, ja ku keni ve. Ja, ku keni. Është mundësi e mirë, Afrim, se është me dy porta dhe me dy rrugë. Atëherë, dy porta, dy rrugë. Doktor Gjoni. Ja, ku keni, doktor Afrim. Një sekond. Shiko është rruga. Doktor Gjoni. Jemi shumë afër me rrugën kryesore. Asfalt, doktor Gjoni. Asfalt, shiko, e. Ujë 24 orë. Kemi korrent në kaptinës. Po. Ej. Kemi atan. Hë? Kemi një rrugën tjetër, kemi një rrugën tjetër dhe portën tjetër. Ehe, es doktor Gjoni t'i tregojmë sa më shumë këtyre. Informacion sa më shumë. 75.000 euro. 75.000 euro të shitet kjo gjithë. Direkt me skrepin e fillon bë pallat këtu. Pallat ose i dy vile dy kashë. Po, bravo. Është mundësi e mirë, e. Keqen. Gjithë kjo thotë. Apo. Se themi të dy vëllezër ne, janë në dy porta. Po e shpërndani këtë video, e se është mes Durrësit, e, merr vesh se po, ke lagje çamëve. Lagje çamëve në Kodra Rapaj, ajër i pastër. Është mirë shumë gjëra. Ja, ja rruga tjetër. Hajde, hajde të tregojmë rrugën tjetër. Shpi mes dy rrugëve, shi. Mes dy rrugëve, shpi mes dy rrugëve, tamam. Shpi mes dy rrugëve, rruga ne, rrugë te, për dy vëllezër, për dy vëllezër ose dy bacanekër. Ose dy bacanekër. Përshëndet doktor Afrim dhe doktor Gjoni. Shikoje. Shefe? Ja. Ku duan më mirë këta. Kjo do shitet shumë shpejt, Afrim. Ju përshëndet doktor Gjoni dhe me respekt nga doktor Gjoni, me respekt dhe nga Afrim Vasa. Ciao gjithëve. Hajde, doktor Afrimi, do të sa më shpejt. Po, po, patjetër. Ciao gjithëve.